Litani e të përulurve. O Jezus, zemërbutë dhe i përulur, më dëgjo, nga dëshira për të qenë i vlerësuar, më çliro o Jezus. Nga dëshira për të qenë i dashur, më çliro o Jezus. Nga dëshira për të qenë i lavdëruar, më çliro o Jezus. Nga dëshira për të qenë i nderuar, më çliro o Jezus. Nga dëshira për të qenë i lavdëruar, më çliro o Jezus. Nga dëshira për të qenë i preferuar ndaj të tjerëve, më çliro o Jezus. Nga dëshira për të qenë i konsultuar, më çliro o Jezus. Nga dëshira për të qenë i miratuar, më çliro o Jezus. Nga frika e të qenit i poshtëruar, më çliro o Jezus. Nga frika e të qenit i përçmuar, më çliro o Jezus. Nga frika e të qenit i qortuar, më çliro o Jezus. Nga frika e të qenit i përbuzur, më çliro o Jezus. Nga frika e të qenit i harruar, më çliro o Jezus. Nga frika e të qenit i tallur, çliromë o Jezus. Nga frika e të qenit në padrejtësi, çliromë o Jezus. Nga frika e të qenit i dyshuar, çliromë o Jezus. Që të tjerët të duhen më shumë se unë, Jezus më jep hirin ta dëshiroj. Që të tjerët të vlerësohen më shumë se unë, Jezus më jep hirin ta dëshiroj. Që sipas mendimit të botës të tjerët të rriten dhe unë të zvogëlohem. Jezus më jep hirin ta dëshiroj. Që të tjerët të zgjidhen dhe unë të lihem mënjanë. Jezus më jep hirin ta dëshiroj. Që të tjerët të lavdërohen dhe unë të kaloj pa u vënë re. Jezus më jep hirin ta dëshiroj. Që të tjerët të jenë të preferuar ndaj meje në çdo gjë. Jezus më jep hirin ta dëshiroj. Që të tjerët të bëhen më të shenjtë se unë, me kusht që unë të bëhem aq i shenjtë sa duhet, Jezus më jep hirin ta dëshiroj. Bamirësia është e duruar, është e mirë, bamirësia nuk ka zili, nuk është pretencioze, nuk është krenare, nuk është ambicioze, nuk është egoiste, nuk provokohet, nuk mendon keq, nuk gëzohet për ligësinë, por gëzohet me të vërtetën, duron gjithçka, beson gjithçka, shpreson gjithçka, i duron të gjitha gjërat. Të kesh bamirësi do të thotë ta duash Perëndinë mbi të gjitha gjërat, për veten tënde dhe të jesh gati të heqësh dorë nga të gjitha gjërat e krijuara, në vend që ta ofendosh atë me mëkat të rëndë.